Është ky program i mëngjesit. Mirëmëngjesi Kosovë, të nderuar televizikues. Faleminderit për vëmendjen që i kushtoni për ditë këtij programi. Do të shkëputemi tani nga studio dhe do të kalojmë një mëngjes të bukur, besoj të harreshëm në komunën e Anit të Elezit. Ju e dini në këtë ciklin e shëtitjeve në për komuna mëngjeseve tona. Do të lidhemi me kolegen ton Flor Magjarraj që është tashmë në Anit të Elezit dhe do të ketë në intervistë kryetarin e komunës, zotri Mehmet Ballazhi. Flasim për projektet kapitale në këtë komunë. Të shohim, mirëmëngjesi Flora, të përshëndesim sërish. Mirëmëngjes edhe një herë edhe për ju dhe për të gjithë teleshikuesit. Ha, më thuaj, një komunë e qetë, po më duket këtë mëngjes, rrugë të qetë aspaku, diell po edhe atje, kohë mirë, po të pret kryetari i komunës apo ka ndryshu plani, si thua? Po. Jo, nuk ka ndryshu asgjë. Po më duket që është edhe that, është një komunë shumë e qetë. Jemi këtu tek parku Isa Berisha. Kryetari ka dalë në presë edhe për para kohë madje. Kështu që korrekcia sigurisht e kryetarit të komunës është shumë e saktë. Mirëmëngjesi zotri kryetar. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi jemi për të gjithë teleshikues të radio televizionit tuaj dhe sidomos atyre që janë të stafit tuaj të emisionit mëngjesit. Faleminderit. Jemi këtu tek parku i komunës Hanit e Elezit, një park i lezeshëm, një park është shumë i pastër, me gjelbrim, i ka ulset, është këndi i fëmijëve, një projekt që e keni realizuar dhe sigurisht është mirë pritur edhe nga qytetarët e kësaj komune. Sigurisht të kisha thënë që ky park është një ndër projektet më të kançme për mu që kam realizu këtë kohë sa jam në kryetar komune dhe është një park i cili karakterizon shumë gjëra, jo vetëm si park që mund të shfrytëzohet për rekreacion, por ka edhe karakterin historik. Sepse në këtë park është vrarë në vitin 1995, vrarë një fëmijë 10 vjeçar dhe ne kemi emëruar me emrin e atij që quhet Isa Berisha. Këtu ku jemi tani ka qenë zonë ushtarake. Dhe në vitin 1995, ashtu si thash, është vrarë një iri, një fëmijë, dhe ne e mundua që këto fakte që tregojnë gjenocidin serb, që tregojnë një urrëti që kanë pasur të shqiptarë, ne jemi mundu që këto fakte t'i ruajmë, t'i sheshojmë dhe t'i shojnë të tjerët, t'i faktojnë se vërtet ishim në një regjim të egrë. Sigurisht, për veç këti parku keni realizuar edhe projekte tjera. Ati shpalosim paka shumë se cilët janë disa prej tyre që janë realizuar apo edhe keni plan tashmë të realizoni? Po, sigurisht, nuk është i vetëmi park që kemi realizuar, ose është në përfundim, ka dhe projekte të tjera, se dhe mos fokusi unë ka qene për shkolla, infrastruktura shkollore, digitalizimin e shkolla që jemi duke implementuar e shkollorin si platformë digitale, apo dhe një park tjetër që është e Blaca 99, edhe ati është një qender që vërtetën kam krahasuar me Holokaustin, sepse aty kanë kaluar diku rreth 500.000 njerëz gjatë kohës së luftës, apo dhe projektet e tjera rrugore e që kemi në plan të hartuar si projekte, po këtë ajo që mund them është mungesa e buxhetit apo buxheti shumë i vogël për të realizuar gjitha këto projekte. Ajo që kisha dashur të thosh edhe për qytetarët, fokusi ynë, përqendrimi ynë më shumë është te uji i pishëm. Ky ka qenë problemi i kamotshëm, jemi në fazën e fundit kur fabrika është në funksion, ose është e funksionalizuar, vetëm pritet procedurat që të filloj dhe me rrjedhën e ujit në qeshmat e qytetarëve. Po, sigurisht e përmendet edhe ju, do të thotë që këtu luan një rol shumë të rëndësishëm edhe pjesa e buxhetit. Mirë, po përveç kësaj, një pjesë të rëndësishme në punën tuaj ka edhe stafi. Jeni të kompletuar me pjesën e stafit në realizimin e këtyre projekteve? Në fakt nga njerëz vynë buxhete nëse se ke stafin me kompletuar. Po, unë në fakt në fillim kam kompletuar stafin, kam përzgjedhur, më thonë kështu, stafin tim, ekipin tim. Dhe në mesin e këti stafi që unë e kam ekipin, shumica janë të ri dhe të reja dhe si që dini po besoj ma, është një ekip me 50% gra dhe burra, ja shumica të ri dhe të gjithë janë të profesionalisht të përgatitur. E kanë energjinë dhe atë ambicien, sigurisht? Kanë energji të jashtëzakonshme që ndoshta i kanë të egalu dhe pritjet e mija.
Përveç kësaj e përmendët të thëtë edhe pjesën e arsimit. Ka shkolla mjaftushëm qirë dhe mesim dhenës, si që ndronë në komunën e Hanit e Elizit sa i përket kësaj pjesës e arsimit? Jo, në fakt të ka munges të qerdheve, ka munges të shkollave, po themi të një shkolle që unë kam edhe në objektivat e mija, në lagjën e reja atje ku shumica ose 40% e qytetarëve dhe nxënësve frekuentojnë nga pjesa tjetër e lumit Lepenë që vijnë në shkollën qendrore, në shkollën om këto në Pantelezit. Na po mundohemi që të krijojmë kushte për të ndërtuar në shkollë atje, megjithëse kemi probleme ose munges të hapsirave komunale për ndërtime të tila. Ne e mundu që të krijojmë një fond për mes qytetarëve që të blejmë një parcel që është private, e pastaj me Ministrinë Arsimit kemi biseduar me Ministrën konkretisht, dhe nëse ne asigurojmë atë parcel, sigurisht se do të ketë vend edhe për një shkollë aty që është shumë e domosdoshme, një qerdhe dhe një fushë sporti që ajo pjesë e ka munges këtë. Përveç arsimit, sigurisht do prekim pak edhe shëndetësinë. Si që ndronë gjendja shëndetësisë në komunën e Hanit e Elizit? Zakonisht, shëndetësia nuk është në nivelin e mirë në gjithë Kosovën, për flasëm, se ne e dim problemet që është me shëndetësinë. Me gjithatë, jemi munduar që të krijojmë sa më shumë mundësi për shërbim të qytetarë. Dhe në ardhën time, sekretar, e para ka qenë me funksionalizimin një AMF-je në Goronë që ka qenë ndërtuar më herë dhe pastaj ka qenë jashtë funksion dhe ne e kemi funksionalizuar. Edhe ajo që ka qenë e domosdoshme këto në që këmë fënonë të lidit ka qenë funksionalizimi e ordinancës stomatologjike. Dhe ajo po funksionon dhe aty deri më tani janë dhe 500 apo mbi 500 njerë që kanë marrë shërbime në ordinancë stomatologjike. Për ndryshe funksionon, edhe pse me vështërsi në munges të stafit, shpesh edhe munges të barnave esenciale, por ne po mendojmë që të plësojmë ato edhe nga fundi komunës. Zotri kryetari, sigurisht ka rol për ju si kryetar për derisa dhe qytetarët e kësaj pjese dhe kanë besuar punën tuaj, e kanë dhënë votën për ju, edhe takime me ta. Sa keni edhe takime, do të thotë, me qytetarët kësaj ane që i shpalusin, ndoshta edhe ato kritikat të tyre, se ne më shumë japim kritika se sa anet pozitive, kur e shohim punën, na pëlqen mirë, po prap na mungon edhe diçka tjetër. Unë mundohem që t'jem shumë jafërt me qytetarën, fakt edhe jam shumë modest për të takuar me ta. Unë nuk kam zgjedhur asë njerë vend, nuk kam përcaktuar asë njerë vend, asë ko, pra në 24 orë mund t'jetë qytetarët në kontakt me mua dhe mundohem që atyre t'ju sharoj se pako dhe për mangësi që ne e kemi si qeverisë, sepse në gjithë kemi mangësi, po mundohemi që ato kërkesa që i kanë ata ma me prioritet, ato mundohemi që të realizojmë. Dhe absolutisht asë një herë nuk hezitoj që takojmë dhe diskutojmë edhe me ta dhe të marrë edhe kërkesat e tyre, e shpesherë edhe kritikat e tyre, që janë të hapur edhe në për rjetës socialit që të kritikojnë, të japin këshila, mendime, rekomandime, kështu që unë jam shumë i hapur. Dhe kjo ishte ideja që një kryetar komune të vijë në Antelez që është me një mendje të hapur, me ide të hapur, a me një bashkëpunim sa më të afërt me qytetarët. E tham në fillim të bisedës që jemi këtu tek parku, që në mënyrë që ato qytetarët ta shohin këtë park të bukur të Hanit e Elizit, mirë po të gjithë ata të cilën ndoshta nuk e kanë vizituar Hanin e Elizit, përveç këtij parku të bukur, çfarë tjetër mund të shohin në këtë komunë që ja vlen të vizitohet? Para pak javë, po them, ishte një televizion tashmë kujtohet të interesuar për të bërë një kronikë për Hanin e Elizit dhe kur për diskutonim ne me ekipin e me shokët, thë, a ka Hanin e Elizit diçka për të dhënë në këtë drejtim? Sigurisht se ka shumë. Të përveç parku që vërtet nështë ta pak po shohim tash për mes kamerës tuaj, nuk ka janë edhe varrezat dëshmore që janë në fshatin Pustenek, që karakterizën luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës, atë sakrificën e atyre njerëzve që vërtet kanë dhënë atë që është më e shtrejta për lirinë e Kosovës, e ka vërtet një pamje të jashtëzakonshme, një art të pastër, i ka dhënë perspektiva të vendit. Gjithashtu është edhe parku Bllaca në Altenon, ku ashtu siç biseduam më herët, se vërtet që unë kam krahasuar me Holokaustin, e që e vlen edhe të punohet më shumë, edhe të investohet më shumë. Ndoshta mas të tepër më kishtë qenë mirë që edhe dora e qeverisë të shtrijet më shumë në Antelezë, sepse vërtet është një vend i parë që
pjesa dërmuese e njerëzve që vinë nga jashtë, apo edhe qytetarëve të huaj, njerëzve të huaj, komeve të ndryshme, hyjnë në Hantelezë për ta krijuar një pasqyrë dhe imazh të mirë që pastaj kur vazhdojnë brenda Kosovës, kanë vërtet ska më pas. Po honë e Lezit ka, nëse mund ta shohim pikë këtu janë edhe shkruajtja të Ushtrisë Lindore të Kosovës atje, ndoshta pak fokusi nuk shifet shumë, po ka pas vende turistike ku mund të shifen, po për shkak të infrastrukturës rrugore që ka nevojë për të investuar, vërtet na penalizon që ta zhvillojmë më shumë këtë vend. Po. Zotëri kryetar, këto ditë e dim që tashmë është ndoshta edhe koha e pushimeve, vinë edhe mergimtarë të shumë mirë, po pavarësisht kësaj, juve ju duhet të punoni si kryetar, si institucion. Çka është duke u punuar këto ditë? Tani jemi në projekte, në fakt, ende se ka disa projekte që janë edhe nga viti kaluar, për shembull të parkë jemi në fazën e fundit që tash po shihet atje edhe faza e dytë e këtyre fitnesit të jashtëm. Një dy elemente janë pa u vendosë, ato do të vendosën në njësa ullëse që veç kanë filluar e të përfundoj. Është një urë, aneks urë për qytetarët, se dhe mësë për sigurit të nëzënzve. Jemi një park të lumi Lepense, pëse i kemi kushtu jashtë dhe kone shumë rëndësi parqeve për shkak edhe ambientit që së po them që është ma ndotur i në Kosovën e Lezë, po është një ndër qytetet e ndotura për shkak edhe të industrisë, për shkak se edhe ne nuk kemi shumë të kujdesëm si që është përëndimi, po vërtet kemi kushtu jashtë zakonisht shumë parqeve dhe gjelbimit. Ka projekte, janë shkollët emergjenteve që përfundojnë në gjitha shkollat, tani është në fshatin Paldenic tash e fundit, dhe jemi në shkollën fillore në Ilastha që ku është një projekt i bashkimit të Evropian që përvendosë ashensorët aty për njerëz me aftësi të kufizuar, po atyre që pleqve ose të vjetre që smunden. Përfundon deri në shtator? Po, ajo duhet përfundoj deri në shtator. Se që lajmë mirë për nxënës, se që në shtator të nisin me disa ndryshime në shkollat e tyre. Ashtu planifikuar që të filloj tani, kur nxënës të janë pushim, do të përfundoj në shtator dhe në shpesojmë jo zëkonin shumë që të përfundoj, sepse këto puna e projekteve pak e çuditshme. Fillojnë me marë projekte të nderimet, pastaj i zgjasin i zhagitin, që mos po pëlqen shumë, po mundohemi të përfundojmë. Përderisa e përmenda të thotë se për çka ja vlen të vizitohet hani e Lezit, sigurisht më intereson edhe kjo pjesa sa vizitohet, sa e shprehni interesimin edhe qytetarë qoftë edhe të komunave, të qyteteve tjera, apo edhe nga vendet e tjera të një me shumë dështa edhe me historinë edhe me vendet më interesante që i ka kjo komun. A ka edhe ndonjë ciceron dështa edhe që i përcjell në vizitin e këtyre pjesëve? Ne bëjmë ciceron të gjithë këto që jemi në Antelezë. Gatë dëshmërinë keni të gjithë. Unë si dhe mos nuk përtaj fare, ne kemi një shtepi të kulturës, është multifunksionale, e kemi bëjtë si vjetë një festival traditor, ka qenë për hartë parë, edicioni e parë, ka qenë fenomenal. Pjesë marë diku mbi 20 shoqëri kulturë artistike të venë dhe të ndryshme, që ne kemi qujtë festivali më barë këmëtarë. Ka qenë dhe qka i jashtë zakonshme, sepse ishte për hartë parë. Ashtu si duket parë për hartë parë, në Antelezës kështë e parë. Kështu e munduar që njerëzit kur të vinë në Antelezë të shohë që vërtet ka diçka, dhe ka, po parë këto është problem me vërtetu që ka diçka. Ne nuk pritojmë, dalim, ofrojmë ata që ne kemi dhe ka honi Lezit. Ka për njerëzit zakonisht kalojnë për autostrad, ikin për Shkup, Macedonia dhe këthe e mbra pa, ne po mëndojme që të ndalëm, sepse... Letë ndalën, letë apinë në kafe, letë bisedojnë, letë njëhen më shumë dhe sigurisht ka pjesë që atyre do ju bëj përshtypje. Ne fillim për të para se marë kryetar në programin tim qeveris se kisha si ma të honë e lezit të bëjmë vend sëndërim, jo vetë të vend kalim. Dhe për mes të në projekte, ne po mëndojme që vërtet honë e lezit të bëjmë vend sëndërim. Dhe ka diçka për të sëndëruar në Antelezit, ashtu si se thatë për të pirë kafa për të ngërë një drekë. Është duke u punuar dhe po presim që edhe projektet që i keni në plan të realizohen në mënyrën më të mirë sigurisht. Urojmë që edhe buxheti të ipet, të realizohen ato projektet që duhet të kryhen për të gjithë ata qytetarë që të kenë sigurisht edhe një jetë më të mirë. Faleminderit shumë për këtë urime, ne përshpresojmë dhe ne absolutisht e kemi shpresë, ka edhe projektet e tjera që ne po mundohemi të realizojmë, po me që është buxheti limituar dhe nuk është i mjaftueshëm, ne vetëm dy vendkalime ose mbi kalime që mundohemi të realizojmë janë të kushtueshme sa ndoshta 4 vjet për të mos punuar për të realizuar të dy projekte, po mundohemi edhe përmes qeverisë që nuk është krejt panandimuar, po jo edhe në atë nivel sa ne kemi nevojë. Që një mbi kalim këtë në Antelezë, ne po synojmë të ashtë të qerë dhe aty kosht,
kushton diku mbi 1 milion e 100.000 euro, ose edhe një tjetër që 1 milion e 100.000, e në kretë budgetin për investime kapitale kemi prafërsisht 800-900.000 euro. Zotë kryetar, faleminderit për këtë bisedë, uroj të keni një ditë të mbarë dhe sigurisht suksese në realizimin e gjitha projekteve. Uroj të kryhen, të përfundohen sa më mbarë. Faleminderit shumë dhe jeni të mirëseardhur gjithmonë edhe për të vizituar, për asaj sa më një intervistë ajo, po vërtet honi lidhet ka potencial dhe ka për të parë dhe për të shijuar ato që vërtet ndoshta dikush si ka menduar se ka në të lidhet. Faleminderit shumë për. Atëherë ka që nga komuna e Hanit e Elezit, sigurisht mësuat më shumë edhe nga kryetari Mehmet Ballaxhi për këtë komunë, për projekte që janë realizuar, për ato që do të realizohen, ndërsa unë ta në linjën po e kaloj të Kagroni dhe Alketa nga ky park i bukur dhe nga kjo qetësi që i kemi për rreth këto. Shijoje, Flora, shijoje, sepse jep natyrisht jo vetëm disponim, por edhe qetësi mendjes dhe shpirtit. Faleminderit shumë për këtë intervistë që përcolle në Mirëmëngjes i Kosovë.